I kishe dhe gati di se unë lama dje, ti kisha lënë të nxere gjitha. Kujdes. Kujdes. A, në ne intrigës, a. Ke filluar, ti me këshu gjitha. Jun Deda! Shiku kara, Jun Deda! Gigante, Jun Deda, si. Na më nakte, nakte. E, Graciano, edhe të toshtë e tyde, na vinë në dushitje. Duar trokitje, Strategu! Strategu! O, dhe unë të besova, a ta shumë besoj Gracianos? O, sa qesha, më ka. Se do më dhe ta bërë. Kur pash këto këtu, valit që një dhaj ma. E di, edhe unë i fashtu. Se jemi, me he pura të gjatë. Po, më vjen mi me njërë. Asja, vjetë mo. Digja. Rupi që ka me. Po, më bëmë. Që të blok të më se të qesh fare. Ta më bërë që të ka ishë dhe të treja unë shifshë ti. Që rezikshme.